Mirëndoma, të nderuar shikues të Adve Net, sot erdhëm në një takim të radhës të emisionit Zgjedhjet 2013. Për para meje dhe jush sot do tjetë një person i cili po të ishte në jetën e ti të zakonshme, nuk do kishte nevojë për këtë prezantim timin, apo nuk do kishte nevojë që ta pyesja unë, sepse ju e njihni të gjithë dhe dini mirë se çfarë mendon dhe çfarë di. Sot do këtu ka ardhur në cilësin e kandidatës për deputetet Partisë Socialiste dhe është pikërisht ajo që ju e njihni si doktoresha Klodiana Spaju. Mirëmbrëma doktoresh, mirëserdhët në studion e Adrianetit. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën dhe suksese. Adrianetit. Faleminderit. Doktoresha, unë duhet të zhvilloj me ju dy tema që janë kryesore. Por përpara se të hynë në to, duhet të pyes për diçka. Nga jeni? Vetë jam nga qyteti i Durrësit, lindur dhe rritur në këtë qytet. Si ju duket Durrësi aktualisht? Me thënë vërtetën, si gjithë kush që dashurohet pas qytetit vetë, edhe unë jam e dashuruar pas Durrësit, dhe nuk e mendoj veten në asnjë moment larg këtij qytetit mrekullueshëm. Është qytet që ndoshta do dëshironin të jetonin gjithë banorët e Shqipërisë, dhe është realitet, sepse e dim se çfarë dyndje ka ky qytet në sezonin e verës. Ndaj do të thoja që nga një herë qytetin e konsiderojnë si familjen. Sa të shëjnë kanë familje, na i të shëjnë kanë dhe qytetit. Po mirë, mendoni që duhet përmirësuar në një që, për shembull, unë jam një nga, le të themi, frekuentuesit e plazhit Durrësit që fëmijë i vogël. Po kam një 10 vjet që nuk shkel më. Pastaj kjo është një pikë shumë e rëndësishme që bashkë me dashurinë për qytetin futet edhe dëmshuria për katandisjen. Mendoj që qyteti ynë ka shumë pika kryesore ku ne duhet investojmë dhe duhet punojmë të gjithë bashkë. Kur mendon për qytetin, mendoj që nuk duhet ketë ndarje dhe ngjyrim politik siç ndodh aktualisht. Kur mendojmë që duhet investuar për qytetin, kur duhet bërë një plan rregullues që është propozuar që në 2007 dhe ka dalë nga sirtarët e KKRT-s vetëm një muaj më përpara dhe akoma nuk është zbardhur si vendim, për këtë ndjej dhimbje. Zë të pyesim pyetje. Kujto që unë kam pyetur për ju, më kanë thënë, sa kam thënë emrin, kanë thënë doktoresha. Pse ju njohin nga shumë Durrës dhe Durrës? Në fakt për shumë vite unë jam përkushtuar profesionit. Profesionin e mjekes dhe të kardiologës e kam ndjekur hap pas hapi unë profesionin në të gjitha momentet, ndoshta duke lënë pak më një anë pjesën tjetër të obligimeve, ndoshta duke rënë pak në qafë dhe familjes, duke kaluar më tepër kohë me profesionin dhe me pacientët, dhe kjo lidhje kaq e fortë, dashur pa dashur, të bën të njohur edhe në pjesë të ndryshme të gjithë qarkut të Durrësit, do të thonë kudo kam miq, kam pacient, për mua pacienti pastaj kthehet në një lloj lidhje miqësore, duke u munduar ta trajtoj gjithmonë pjesën njerëzore kryesisht dhe pjesën shëndetësore, të dyja të lidhura me njëra tjetrën. Kështu ju drejtasht keni pasur pacient të smur, do njerëz që vuajnë nga diçka apo tashi do po të bëni deputetë do keni të gjithë njerëzit dhe ata që zvojnë nga asgjë. Unë kam konsumuar një 4 vjeçar si deputete në opozitë dhe ky është mandati im i dytë. Ky 4 vjeçar më ka shërbyer shumë sepse ka qenë me të vërtetë si një shkollë e dytë për mua, por një shkollë shumë herë më e vështirë sepse ajo e shëndetësisë ose eksperiencës së deri para 4 vitesh. Në momentet e parë ose në vitin e parë, do të thoja, më dukej tamam sikur më hodhën në mes të një oqeani dhe unë nuk dija notë, megjithëse notën e kam mësuar shumë herët, ndjehesha me të vërtet shumë ngushtë, sepse politika është një lloj profesioni krejt tjetër dhe duke qenë strikt në profesionin e mëparshëm, nuk mund të ndjehesh kur i lirë, i qetë në një profesion të ri që kërkon domosdoshmërisht një eksperiencë të caktuar. Dhe sot, pas 4 vitesh, e konsideroj veten si një politikan i vogël, sepse përsëri qëndroj strikt profesionit, duke u munduar të mos bëj premtime të mëdha siç bëjnë politikanët e mëdhenj. Kuptoj drejt. Mirë, doktoresha, unë të falenderoj për këtë pjesë hyrje dhe tashti do doja të trajtoj dy argumente me ju.
që besoj që për ju janë nga pikat më të forta dhe për atë që ka ju përfaqësoni. Argumentat që unë duhet trajtoj janë këto të dyja. E para është ka të bëj me shëndetësinë dhe dyta ka të bëj me grua. Domthonë politikat e Partisë Socialiste që pretendon të bëj përmirësimet që pretendon të bëj në shëndetësi dhe ato që në pjesën sociale dhe barazinë gjinore. Nga doni ta fillojmë? Nga të dëshironi ju, sepse janë dy problematikat kryesore në të cilat unë jam marrë gjatë gjithësaj periudhe kohë dhe kam për kënaqësi që të flasë për programën e Partisë Socialiste në lidhje me këto dy problematikat më dha. Atëre, për fillojmë më mirë nga shëndetësia. Me qënë se juve, ju njofi më shumë gjithë si doktorash. Vazhdojnë të ju njojnë shumë. Unë shpresoj që do fillojnë të ju njofin dhe si politikanë dhe si. Do më nuk të thonë më dekoreshë, dhe thonë deputetja. Unë mendoj që kjo emri doktoreshës do më shoqëroj gjithë jetën, se është gjohë e pandar nga shpirtim. Zyra s'pa ju, qarë mendoni ju, duke u futur të këteme e parë brënda të ashti, për shëndetësin në Shqipëri? Qëfar ka që nuk shkon me të? Qëfar do regulonit ju në gjithë se do da kishit, nga do afilonit me një fjallë për mirësimin të uaj? Atër, ky për ne është një problem kryesor dhe është një nga sfidat kryesore të Partisë Socialiste. Programi për shëndetësin i hartuar nga grupë specialistësh të vëndit tonë dhe të huaj, është bazuar pikërisht në një sistem shëndetësor, kombëtar, pra që në thelb ka ofrimin e shërbimit shëndetësor për çdo qytetar shqiptar, për çdo rezident. Kjo nuk kupton që ne nuk pazohemi më nëse një person jep kontribute, paguan apo jo kontribute shëndetësore, por ne themi që në qovë se ne jemi qytetar të këti vëndi, ne duhet marim shërbim shëndetësor. Dhe kjo shërbim shëndetësor ka një kosto të caktuar. Ne nuk themi që shëndetësia nuk ka kosto. Ne themi që këtë shërbim shëndetësor duhet të blej shteti dhe t'ja ofroj qytetarit vetë. Pra do jetë shërbimi shëndetësor kombëtar, që do t'jetë blerës i vetëm i shërbimit, dhe do t'ja ofroj qytetarit. Ky është një nga faktorët bazë që ndryshon me sistemin aktual. Ky sistem aktuali që bazohet në kontributet shëndetësore dhe që është implementuar në Shqipëri prej 19 vitesh, 20 vitesh, ka rezultuar në një mangësi shumë të madhe, sepse aktualisht janë të siguruar nga ana shëndetësore vetëm 470.000 bed, në një statistikë që ne kemi bërë janë të mbuluar fëmijët, pensionistët, invalidët, dhe mbetet një grup shumë i madhë njerëzish që janë të pambulluar nga ana shëndetësore. Dhe këto nuk është se e thotë Partia Socialiste, por e vërtetor realiteti shqiptar. Janë ato njerëz që janë të papunë, që janë të paregjistruar si të papunë, janë ato njerëz që mund të punojnë në zezë në mënyrë informale, dhe në momentin që ka nevojë për shërbim shëndetësor, ai është i detyruar të paguaj. Dhe tashmë nuk paguan më sa një njerëz që jep kontributin shëndetësor, por që nga 2009 tarifat shëndetësore janë pesfishuar për këtë person. Me ligjin e ri të sigurimeve shëndetësore, që ka qëndruar në sirtare një 8 vjet, më ka nisur ligji që në kohën e Partisë Socialiste në 2004, u miratua si ligj në 2011, hyri në fuqi në mars të 2013, dhe ne pretenduam që do të ndodhë të diçka, pak të nga shush presuam të tërë, dërko aktualisht që ne flasim, nuk është miratuar as një nga aktet në ligjore të këti ligjit të ri, që ishte i domosdoshëm për shqiptarët, dhe që u trumpetua për 2 vjet, që do të ishte një fitore dhe një sukses i madhë, sepse në këtë ligj do të mbuloheshin të tërë, dhe do të futi edhe partneriteti me sistemin privat, ndërkohë që ne aktualisht nuk kemi të miratuara paketat shëndetësore. Ekziston një paket vetëm për shërbimin parsor, ndërkohë që paketat për shërbimin spitalor akoma nuk janë miratuar, pra janë 7 ose 8 akte në ligjore të pa miratuara, akoma nuk është miratuar statusi, dhe merini me mundi u tani që në 8 vite nuk u miratua një ligj dhe nuk hyri në fuqi. Dhe hidhet balt mbi programin me një program të një subjekti politik si që është Partia Socialiste, që niset të implementoj një sistem shëndetësor që në fund të fundit është i sukseshëm në vendet që implementohet. Dhe është mbi të gjitha një sistem shëndetësor që në bazë ka qytetarin, ka mbulimin shëndetësor për të gjitha shtresat. Shtresat që janë në nevojë sot, ose mund të themi shtresat familjet e varfra sot,
që nuk kanë mundësi reale që të paguajnë ato tarifa shëndetësore ose kostot për një sëmundje që ne i dim sot se sa janë, ne themi që pikërisht ky ligj mbulon këto shtresa. Dhe qytetari është ka të drejtë të zgjedhë nëse do don ta marrë shërbimin në shtet apo don ta marrë shërbimin në privat. Këtë e zgjedh qytetari, por ne themi që çdo qytetar që ka nevojë duhet të jepet shërbimi falas. Nuk themi që shëndetësia nuk kushton. Dhe të gjithë kundërshtuesit e politikave e kësaj politikës sonë, ka 2-3 ditë që në gazeta të ndryshme dalin artikuj të ndryshëm që godasin fort këtë lloj sistemi, që është i suksesshëm në Britani, në Spanjë, në Itali, dhe ne e dim shumë mirë se janë me qindra qytetarë shqiptarë që kanë përfituar në Itali nga shërbimi shëndetësor në Itali. Kemi rastet tonat, njerëzve tonë, miqve tanë që kanë shku janë operu dhe madje s'kanë paguar asnjë lekë. Gjithsesi, unë them këtë gjë që ky lloj sistemi kërkon një vullnet të hekur në fakt në zbatim dhe në implementim, sepse ne e dim që gjendja aktuale është katastrofike, sepse është keq menaxhuar, është keq financuar dhe është abuzuar tmerrsisht me shëndetësinë. Të flasim për gjendjen aktuale të spitaleve tona sot, nuk ka nevojë të flasësh se janë qytetarët që jepsojnë dhe gjithë ne e dim se kemi fëmijë, jemi vetë, kemi prindrit dhe kemi pas nevojë të domosdoshme për të drejtuar në spitalet tona dhe mungesat janë të jashtëzakonshme. Por ajo që kërkojmë ne me këtë lloj sistemi nuk është vetëm ndryshimi në financim, por ajo që kërkojmë është që t'i kushtohet një rëndësi më e veçantë parandalimit të sëmundshmërisë, siç bëhet në gjithë botën. Këtu sot shëndeti publik është lënë në heshtje, investimet për shëndetin publik janë zero. Por ajo që është e rëndësishme për një kombë për shëndeti, nëse një kombë nuk është i shëndetshëm, nuk mund të presësh edhe ekonomi të zhvilluar. Çfarë duhet bërë? Duhet investuar në parandalim, duhet investuar në edukimin e qytetarit që të drejtohet tek mjeku pa u shfaqur sëmundja, të bëhet një kontroll për të ditur gjendjen reale të gjendjen reale të organizmit. Dhe këtë kërkojmë dhe ne. Ne kemi vënë në programin tonë që në janar të 2014-s çdo njeri do të jetë i detyruar nga mosha 40 deri në 60, do jeti kjo pikërisht kjo moshë që aktualisht sot janë në fuqi, janë në moshë pune dhe janë të papunë, do jenë të detyruar të bëjnë një kontroll shëndetësor në një datë caktuar që mund të jetë diplindja tek mjeku i familjes, i cili do t'i orientoj në një bilanc të përgjithshëm. Dhe këtu do të filloj, si me thënë, depistimi i parë, që dhe ne të shohim si është e shpërndar kjo sëmundshmëri në vendin tonë, çfarë duhet bërë, ku duhet parandaluar më shumë, ku duhet investuar më shumë, në sëmundjet që kanë marrë një përhapje shumë të madhe këtë 10 vjeçar, kardiovaskularet, në sëmundjet malinje, që edhe këto kanë një përhapje shumë të madhe këto vitet e fundit. Kostoja për të mjekuar një sëmundje malinje është shumë e lartë. Unë ju jap një statistikë që vetëm në vitin 2012 janë konstatuar rreth 8500 raste të reja me kancer, nga këto 5000 ishin femra dhe nga këto 5000 femra 85% të kancerit të gjirit më tepër të diagnostikuara në stadet e avancuara, në stadet kur edhe kimioterapia është shumë vështirë që të arrijë një frenim të sëmundjes. Po humbja e njeriu të afërt në moshë të re është kosto shumë e madhe sociale e para për familje. Ndaj ne mendojmë që nuk është e kushtueshme se në fakt ka patur investime. Ka patur programe për parandalimin. Po ku jemi sot? Ne janë hedhur lek fonde sa duash, por ajo që ka ndodhur është që a funksionojnë sot mamografitë dhe ekot e gjirit në gjithë. Po nuk është një problem që ky që do më ndjuhë e thatë për pare me ligjin, të shqipë e thonë me programet, që në Shqipëri, kur vjen puna për ta shkruar, e shkruajmë shumë bukur. Për ta zbatuar, e zbatojmë shumë keqë, ose nuk e zbatojmë fare. Ku dojtë ndryshimi? Pse ju mendoni që do ndodhë ndryshë për të një? Mos edhe ju do e shkruajnë në që bukur dhe pasaj nuk do zbatojt po i soj? Shkruajnë ju thashë, një nga sfidat kryesore të Partisë Socialiste, do tjetë implementimi i programit për shëndetësinë. Ju them sfit kryesore, sepse nëse nuk ekziston një vullnet i hekurt, i kryeministrit, i ministrit, i drejtorit, i të gjithë këti grupi pune që do të meret me shëndetësinë, nuk mund të realizohen të gjëra. Po unë jam e bindur vetëm për një gjë që në qofë se në një vënd si ky yni, plaga më e rëndë aktuale, është rëndi, siguria dhe shëndetësia, duhet investim pikërisht
i forcës që vjen në pushtet pas 23 qershore që të merret me këto gjëra kryesore, sepse ne me të gjitha statistikat jemi në fund të gjithë vendeve të rajonit, vetëm me Kosovën jemi afër në me statistikat shëndetësore. Me të gjitha aspektet, me numrin e shtretërve, me gjithë tregusit, edhe statistikore dhe shëndetësore. Pse duhet të ndodhi kjo pikërisht në vendin tonë? Pse duhet të ndodhi kur kemi pasuri pa fund? Dhe njeriu duhet vuaj kaq shumë për një shërbim shëndetësor? Sa po bën Shqipëria zakonisht për njëri në nivele europiane? Unë të them që ne paguajmë 2 ose 3 herë më pak se sa nivellet europiane, por krahas kësaj ne kemi numër mjekësh, numër infermierësh, numër shtretërsh spitalor, shumë më pak se sa vendet europiane dhe vendet e rajonit. Por ajo që të bën përshtypje këtu është kjo, që ne kemi numër spitalesh, edhe pse kemi numër më të vogël spitalesh, kemi shfrytëzim shtretërsh spitalor me tregus skandaloz. Shkon shfrytëzimi i shtratit deri në 26%. Normalisht ky spital duhet mbyllet, sepse ky spital nuk justifikon veten, nuk shteti investon te ai spital, sepse se mbyll dot, se po ta mbylli ka kosto politike. Investon në një spital që mund ketë 30 shtetër spitalor, që mund të ketë të shtruar shumë pak, do të thotë shfrytëzimi i shtratit 26%, do të thotë janë shifra shumë larg normave europiane që duhet të jenë afërsisht 75-80% të shfrytëzimit të shtratit. Ne jemi shumë larg normativave europiane dhe rajonale, megjithëse kemi nevojë për numër më të lartë spitalesh, ne përsëri nuk arrim të shfrytëzojmë këto që kemi, sepse njerëzit janë të pakënaqur nga shërbimi, nuk gjejnë kushtet e domosdoshme që kërkohen, duke filluar që nga hoteleria, dhe nuk arrihet shërbimi shëndetësor i duhur për shkak të mangësive pafund. Nuk shfrytëzojmë dot ato që kemi aktualisht spitalet rajonale, më konkretisht u bë gjithaj investim në Kavaj, gjithaj spital në Kavaj. Më fal, lutem, po është janë lekë të hedhura nga taksat e qytetarëve, por nuk mund ishte menduar më mirë që ai spital të ishte shfrytëzuar për një spital, për një qendër ortopedie ose për një qendër traumatologjie që sot jemi në kushte skandaloze. Ne e dimë që numri i aksidenteve automobilistike është katërfishuar. Atëherë kujt i ka rënë halli të përfundojë në traumatologji në Tiranë, e di shumë mirë se si janë kushtet. A nuk mund të shfrytëzohen më shumë këto pasuri që kemi ne aktualisht? Unë mendoj që këtu nuk është se nuk është investuar, edhe me atë buxhet të vogël, por këtu është abuzuar tmerrsisht me shëndetësinë. Është abuzuar, është keq menaxhuar, janë vend drejtues që nuk kanë patur lidhje fare me sistemin shëndetësor, domethënë është frytzuar shumë politikisht shëndetësia. Prandaj shpresoj se një nga faktorët kryesorë që unë sot jam përballjur si pjesë e politikës, është pikërisht kjo që për mua nuk është e pranueshme që kur një pacient ka nevojë për shërbim shëndetësor, para që t'i kërkohet, është t'i kërkohet libreza shëndetësore. Nuk e ka atë librezë, është i papunë. Gjysmën e popullsisë sot e ke në fshat. 50.000 vetë ke siguruar në fshat. Ç'i të bëjnë ato fshatarët e tjerë? Domethënë kur themi gjysmën e popullsisë, domethënë i bien 1 milion vetë në fshat, ku do ta gjejë shërbim shëndetësor? Spitali Durrësit, si është domethënë? Spitali Durrësit është nga spitalet më të mira, dhe është i vetmi spital i akredituar, është nga spitalet që është financuar direkt nga ISKSH-ja, është një gjë që pretendohet në të ardhmen që ne ta bëjmë në spitalet, pra duke e menduar spitalin si një ndërmarrje që do ta vetë financojë buxhetin e vet, siç ndodh aktualisht. Ka mungesa plot, të padiskutueshme, por të paktën treguesit spitalor janë nga më të mirët në vendin tonë. Dhe kjo tregon që nëse një spital ka një bord spitalor dhe e vetë menaxhon me ndershmëri, buxhetin e vet, do të ndodhin se s'bën përmirësimet, sepse është si një familje që ka një kryetar familje që e drejton e menaxhon mirë familjen. Nuk është pak utopike ta mendosh spitalin si një familje? Jo, nuk është utopike, sepse ne sot akoma në këto spitale që unë ju them që treguesi spitalor është 26%, janë me buxhet historik. Domethënë, nëse ti si drejtor spitali ke nevojë për këto medikament, spitali ka nevojë për një X medikament, aty do të shkojë ajo që kërkon, ose ai buxhet që është buxhet historik i parashikuar, jo ajo që ka nevojë reale një rajon. Pra nëse ne bazohemi në nevojat reale shëndetësore që ka një rajon i caktuar, siç është në Itali, atëherë do të ndryshojë gjithçka, sepse dhe kërkesa dhe oferta bëhet në bazë
të nevojës së nisur nga një studim paraprak në rajonin Përkatës. Për shembull, në qoftë se sot ne, aktualisht në Durrës, në sezonin veror, do të kemi nevojë më shumë për një dezinfektim, kemi nevojë më shumë, në qoftë se jemi qytet turistik, kemi nevojë më shumë për një qendër shëndetësore në plazh, që mos jetë një, po të jenë 2-3, ose të jenë ekipe lëvizëse, që ai turist që vjen të gjejë një shërbim shëndetësor korrekt. Raste do të jenë duke ushtuar numri i vizitorëve, patjetër që edhe raste do të jenë epidemia e fëmijëve me probleme shëndetësore do të jetë më e lartë. Domthonjë, po nëse ne bazohemi në kërkesa të rajonit, edhe strategjia do të jetë krejt tjetër. Tuza, unë nuk e di për spitalin e Durrësit, por për spitalin e Tiranës të sigurohem që ka një problem shumë të madh. Spitali i Tiranës, unë po them të gjithë, po një pjesë shumë e mirë e pacientëve dhe të rronë të shkojnë të blenë vetë që i lajtë dhe tyre. Që të thonë? Ju përmendët spitalin e Tiranës, po unë ju garantoj që në gjithë spitalit e Shqipërisë situata është një lloj. Dhe ajo që të bën përshtypje më shumë se kushdo ministër që ka ardhur dhe është ndruar, premtimin e parë që ka patur, ka qenë mos mungesa e ilaçeve në spital, dhe kryesisht në spitalin Nën Tereza. Nuk është bërë realitet kur, dhe kjo normalisht është e pafalshme, sepse të abuzohet me pacientin në këtë farë feje, deri në këtë shkallë që të arri, prej shumë vitesh, se u bën shumë vite, me gjithë se këto dy vitet e fundit situata ka qenë edhe më e keqe edhe më dramatike, për shkak të shtyrjes tenderave, ose për shkak të mos pëlqimit të një tenderi nga një x drejtues edhe ribërjes anullimit tenderit, ribërjes tenderit dhe pasojat bin me njerëzit që vuajnë, për mua kjo është e papranueshme. Tani jam në rolin e mjekut. Këtu kemë abuzohet shumë me figurën e mjekut, dhe goditjen kryesore pikërisht bie mbi bluzat e bardha, bie mbi personelin shëndetësor. Në momentin që ju keni një të afërm tuaj në spital dhe ty të vjen mjeku t'i jep recetën, ti urrëtin më të madhe nuk e ke më as për ministrin, as për drejtorin, e ke për mjekun. Dhe kjo tek ne me këtë është abuzuar. Dhe në një farë mënyre gjithë revolta, mblefi i qytetarit, i pacientit është drejtuar tek personeli shëndetësor. Por në fakt janë politikat shëndetësore, janë abuzimet dhe janë kish menaxhimet që kanë çuar në këtë shkallë të mungesave kaq të mëdha në spitale. Kudo që shkon, në pediatri, në onkologji, në kirurgji, janë mungesa dhe nga më elementare, duke filluar nga dorezat, nga mjetet larse dhe deri tek preparatet për sëmundjet onkologjike. Do të thonë janë kosto nga më minimalet deri tek kostot më të larta. Ajo që unë nuk do pranoja dhe nuk do t'ja lejoja vetes në asnjë moment, nëse Partia Socialiste vjen në pushtet dhe me të vërtet e drejton këtë sektor, do t'jetë pikërisht abuzimi që ndodh me tenderat e medikamenteve. Ato që mund t'ju ofrosh një pacienti, duhet bësh përpjekjen maksimale për t'ja ofruar në aq buxhet sa ke. Por nëse ti dhe aq buxhet sa ke, që është një buxhet minimal, tenton ta, më falni që përdor këtë fjalë, po ta përdhunosh duke rënë në kurriz të një njeriu që vuan, kjo është e pafalshme. Do të thashë për mendja nga gjithë madh se kjo që po thonë është një prek interesa shumë të madhe. Ju mendoni që prek interesa shumë të madhe, po unë ju garantoj që gjatë gjithë kësaj periudhe kohe kam komunikuar me përfaqësues firma farmaceutike, me ato persona që kanë vite që merren me këtë lloj biznesi. Dhe që gjithë janë të pakënaqur. Do të thonë këtu ketë pakënaqur qytetarin, pacientin, mjekun, gjithë personeli shëndetësor, po ketë pakënaqur dhe ato që merren me këtë lloj biznesi, sepse thonë që ky biznes nuk ka më konkurrencë të ndershme, se nëse bëhet një konkurrencë të ndershme dhe Claudi e fut me X lek dhe personi tjetër me Y lek, hajde të fitoj ai që ka një konkurrencë, edhe në cilësi, po edhe në çmim, se ky është vendi ynë, ky është buxheti ynë, këto janë të ardhurat tona. Në gjithë, ju ka qëlluar një rëtë ju të thotë në herë doktori, mua më ka qëlluar disa herë që mos i bli ilaçe këtu, se po i bleve këtu nuk të në mere më me ty. Tani me thënë vërtetën, çdo mjek kërkon që dora e ti të ndri. Po. Dhe që të ndri dora, përveç aftësisë së mjekut, kërkohet edhe cilësia e medikamentit. Dhe të dhe
Por njerëzit më të afërt mit, unë mundohem të bëj më të mirë. Mjeku, në qovë se bën një lojë preferencet të tjilë, mjeku që ju mund t'ju ketë rekomanduar, është miku juaj. Ndërsa, kur ti ke përpara qytetarin, e thjeshtë që është i detyruar ti nënshtrohet një mjekimi, por edhe me një kosto reale, nuk i thua dot që këtë medikament do ta marrësh në perëndim. Sepse, e para që mendon ti thua, kjo që më ka mund përballë, më çfarë jeton? Dhe unë do ta shëroj smundjen, por do gjej edhe një alternativë të përshtatshme për personin që kam përballë. Nga eksperienca e punës, unë mund t'ju them që ka plot raste që ai pacienti vjen, mund ta marrë një muaj mjekimi, pastaj nuk e merr dot për shkak të kësaj mangësie financiare. Dhe mendoj që për mjekun është për mirë të vazhdojë një terapi që është domosdoshme, por edhe një kosto e përballueshme, sesa tri fare pa medikamente, gjë që ndodh. E bën një muaj dhe pacienti nuk e di që duke e lënë rëndohet shumë më tepër. Pse ndodh aktualisht ne që pjesa më e madhe e cmurve me hipertension bën aksidente vaskulare, bën tromboza siç njihet? Sepse lën medikamentet nuk kanë mundësi të mjekohen ose janë medikamente të një cilësie jo të mirë. Prandaj në fillim të bisedës ne folëm pak për parandalimin. Prandaj ne insistojmë që nëse një njeri kontrollohet, nëse unë kontrollohem dhe diagnostikoj hipertensionin më përpara, edhe kostoja ime do jetë më ulët, por edhe kostoja e shtetit tim sigurt do jetë më ulët, se një smur që përpson një aksident vaskular cerebral i kushton shtetit, i kushton familjes shumë herë më tepër. E kuptova. Doktor Xha, unë e kam lexuar në vëmendje programin e Partisë Socialiste, sidomos pjesën me cilën po flas për ju sot. Dhe për para të ditës në të studim e mua ishte Ilir Beqa, një tjetër eksponent i Partisë Socialiste, të cilit i thash që ato ki thosht a ima në duke si Liza në botën e shudirave. Tashi, duke lexuar këtë të njëjtin mendim krijoj, pak a shumë. Dhe thosha, ju nga ky program, sa me ndonë që do realizohi Partia Socialiste? Shiko, programi është i hartuar në platformën afat shkurtër, afat mesëm dhe afat gjatë. Ne kemi disa pika kryesore në planin afat shkurtër që duhet të realizojmë pa tjetër. Ato që janë premtuar, ju thashë unë nuk janë politikanë e madhë dhe premtimet nda, po heqja e të vëshës për ilaçet, ofrimi shërbimit shëndetësor gjithkujt që ka nevojë, dhe ai kontrolli periodik që unë i thash që është i domosdoshëm ta fillojmë sa më shpejt jetë e mundur. Ka mundësi që në janar, siç e kemi shkruar në janar 2014-s, në mënyrë që edhe ne vetë të dimë se si është shpërndarë së mundshmëria në vendin tonë dhe ku duhet ne të fokusohemi më shumë. Këto janë tre pika që unë ju garantoj në planin afatshkurtër që janë të realizueshme. Dhe pika kryesore pastaj që ne duhet të insistojmë është pikërisht rregullimi i legjislacionit në fushën e farmaceutikës dhe ajo që diskutuam pak më parë, rregullimi i çmimeve që duhet bërë në vendin tonë, nisur nga krahasimi me vendet e rajonit. Mirë, unë do kaloj tash në një temë tjetër, për mbyll këtë, të mjekësisë, për përpiqjen se kuptohet nga koha do doja të vazhdoj edhe shumë më tepër me ju. Megjithatë do të kaloj tash tek barazia gjinore e angazhimit ynë. Domthonë që të jem i sinqert, pa për mua kjo bën pjesë ke një nga utopitë. Barazia gjinore. Domthonë duket ne jemi një popull domthonë shumë maskulist shqiptarët. Ju çfarë mendimi keni? Unë bashkoja me mendimin tuaj dhe bile përforcoj akoma më shumë. Se nga kjo histori 4 vjeçare kam mësuar plot gjëra të reja që ndoshta po të kisha vazhduar me profesionin do isha shumë larg kësaj pike, por realiteti është shumë i hidhur. Dhe këto zotime, realiteti është shumë i hidhur dhe konkretisht po ju marr vetëm një shembull të vogël dhe pastaj konkluzionet i bëjmë vetë qytetarët. Duke qenë kohë fushate, kemi një 2-3 muaj që jemi më prezent në terren. Dhe në zonën e Durrësit të Ri kam qenë më shumë prezente për një arsye të vetme, sepse aty shkalla e diskriminimit të gruas dhe e dhunës ndaj gruas është maksimale. Në këtë zonë, Durrësi i Ri, duke vazhduar me spitalin në Bordo Romanun, aktualisht janë 105.000 banorë. Dhe po të nisemi nga statistikat,
50% janë femra. Dhe shkalla e dhunës dhe diskriminimit të gruas në këtë zonë është maksimale. Ato njerëz u integruan, janë përpjekur të integrohen në qytetin e Durrësit, por aktualisht unë ju them që nuk kanë ndryshuar shumë nga konceptet, nga vendet nga kanë ardhur, dhe kjo është fatkeqësi e madhe. Janë fundur në disa shtëpi. Dhe atje dhe votimi akoma bëhet familjar. Nëse një i parë i fisit, që mund të jetë turi, thotë që do votojmë për partin X, 120 antarë që kishte fisi, gra e burra votonin për subjektin X. Pa barazia e parë, gjinore. Nga pikpame e ujë që ka praktikë, se tako ke njëri që vleka 120 votë. Po pra po, po e ndaj ka fitu për të e atë gjithonë. Tani, me kontaktet që kam patur, me takimet me gratë dhe me vajzat e tje, jam përpjekur të japë një kontribut të thjesht për ta ndryshuar këtë realitet. Por nuk është e thjesht. Dhe nisur vetëm nga këto fakte, të marra jo shumë larkë qytetit Durrësit, se që është në Durrësin e ri sot nuk do më shumë se 5 minuta, realisht të ndjenë diskriminimin dhe kuota 30% e përfaqësimit gruas që çfarë edhe... do bëni për ta përmirësuar? Çfarë mendon se do bësh? Jo sot si kandidatë për të bërë. Unë jam e bindur që edhe në këtë 4 vjeçar që kaloj kam dhënë kontributin tim sa kam patur mundësi, por nisur dhe nga eksperjenca shumë e mirë që kam arritur të përfitoj nga kolegët e mia. Për shembull, kam punuar gjatë gjithë kohës me shumë kënaqësi me Eglantina Gjermenin, që është marrë shumë gjatë me barazinë gjinore dhe e quaj për nder që kam dhënë një kontribut timin edhe në lidhje me ligjin, dhe ju thoni që sa implementohet ligjin Shqipëri, ka pikë pytje sa duash, por edhe me përfajsimin e grua, si jam përpjekur që t'jap kontribut. Nuk ka, që në kjo shëqëri nuk mund të ndryshojnë në mënyrët me një hershme, dhe unë jam dakord me ju që është shëqëri maskiliste. Po tani, si cili brez kërkon dhe punë në vetë. Unë duha që në ato vite që unë do t'jap kontribut në politikë, të sem që pare që kosa dhe është kontribut, u përpoqa që të realizohet barazia gjinore. Dhe këtu zotimi që janë këtu amë, nuk duke në utopi. Të që do kaloj pak për vëndë, unë do shofë një gjithë tjetër. Unë kam një mikun tim që sot jeton në Kanada. Ka qënë shqiptar, ka i kur atje, sot ka marrë në shtetë si kanadezme. Dhe pyetja e parë që unë kam bërë aty, unë ka qënë, i kam thënë, për mirë, si sillen shqiptarët në Kanada? Shqiptarët? Në ka thënë, turi, sillen shumë mirë, më ma dje dhe e kuptoj pyetje të në mirë, dhe por, po të them ta që në Kanada sillen shumë mirë si kanadez të dhe ata që janë nga Somalia, për shumë, dhe ata që vinë nga Marokë, dhe ata që vinë nga Kongo. Atëherë si ka faj shqiptarëve? I sjellë shumë mirë ta shoqëria, i detyron të cilën mirë. Bravo. Do ne darim në këtu brenda? Unë e shikoj që ju jeni shumë skeptik, unë vetë si natyrë, edhe unë jam skeptike, nuk them që... Por ne në fund të fundit, se cili mundohet që të përpiqet në shoqëri për të bërë një gjë më të mirë. Nuk mund të them që e tham kuotën 30% do realizohet se s'bën 30%, se nuk është realizuar praktikisht. Dhe ai penalizimi me gjohë për mua është i papranueshëm. Pse? Unë do isha që ishte më shumë më e lartë gjoba. Jo, po nuk mund pranohet gjoba, se ajo gjoba do me dhe si me të qitë me të ble. Atëre nuk do e veç fare. Po, unë jam kundër. Unë personalisht kam qenë kundër. Sepse në fundit që ka, o jemi një shoqëri që jemi 50% bura, 50% gra. Apo ja? Po. Qa kuptimi ka gjoba dhe kuota? A jemi 50% e 50%. A mund më argumenton ju mua që kemi patur një institucion që drejtohet nga gratë dhe nuk është i suksesshëm, a di mund t'ju them që është më suksesshëm se sa një institucion që drejtohet nga burri. Po, për njerë. Atëherë, pse duhet t'jetë kjo kuotë? Sepse kjo kuotë, më ndërru në është në gjithë botën, po pozicioni këtu imi është nuk është që ti përgjigjem se pyetje, po do të përgjigjem kur të marrë emisionin, veçanërisht, kurse këtu dhe të shakje, unë jam nga Gjirokastra, dhe në origjinë time, dhe për para 2 ditës kam qenë atje, 3 ditës. Dhe nuk me ardhe mirë që Gjirokastras partia ju e nuk e gjithë dhe një femër. A, tani në këtë pikë,
këtu dua të fokusohem pak, është angazhimi ynë si qytetare për të dhënë kontributin tonë. Kjo eksperiencë, ju thash, më ka treguar që nuk është shumë e thjeshtë të merresh me politikë dhe të integrohesh në politikë, se nuk është puna vetëm që të kesh një emër, të jesh deputete dhe problemi është sa mund të japësh duke qenë në politikë. Dhe unë njoh shumë femra që janë shumë të zonjat, shumë të afta në profesionet e veta ose në bizneset e veta dhe nuk kërkojnë, nuk duan të angazhohen në politikë sepse politika domosdoshmërisht të përbalt dhe domosdoshmërisht të aprish cilësinë e jetës. Për këto e kam provuar vetë. Domethënë kemi kollaçë atë, kemi shumë meshkuj që janë të pazot që po sepse kanë suksesin, po se kanë suksesin nga që kanë qenë shumë të ndershëm dhe janë të gatshëm të merren për politikë. Ço do bëjmë? Jo, tani nuk mund të them që është barabar figura e një burri me një grua në angazhimin politik. Ju e shikoni edhe nga historia jonë parlamentare që angazhimi i burrave dhe agresiviteti i burrave në politik ka treguar që gjithmonë kanë tentuar të neglizhojnë figurën e gruas ose të neglizhojnë kontributin e saj. Ajo që ne duhet bëjmë është që të përpjekja duhet të jetë që të gjitha gratë, vajzat duhet të jetë një angazhim politik, por i ndërthurur dhe me qytetarinë, do të thonë i ndërthurur dhe me rritjen e nivelit të qytetarisë. Se nëse ne në institucionet drejtuese vëmë më shumë femra dhe këto femra janë të suksesshme, detyrimisht kështu do të vijë ky angazhim gradualisht, se nuk mund të thuash që sot ti do vesh 30% deputete, ndërkohë që në një institucion, në një bashki numri grave që përfaqëson institucionin është shumë i vogël. Unë shoh Bashkinë e Durrësit. Ka shumë drejtori që drejtohen nga gratë dhe janë gratë suksesshme. Pra kjo tregon që ky angazhim do të vijë gradualisht në të gjitha vendimarrjet politike dhe do të rritet edhe interesi i gruas për politikën, duke qenë më përfaqësuara, por duke qenë edhe më pak dhunuara. 2012-a ishte tmerr. Domethënë të vritet 28 gradë, vriten. Domethënë tash është pafalshme edhe për ne. Për këto, për të dy anët e politikës. Ne kemi një grua sot që drejton një institucion shumë të rëndësishëm të shtetit shqiptar. Josefina Topalli është kryetare e kuvendit të Shqipërisë. Kush është mendimi juaj? Nuk do doja kur të përfundoja drejtuese e kuvendit, nëse do të paraqitesha me atë timash. Them që njeriu nganjëherë ndryshon. Do një është qytetare, është shkolluar, është femër. Eksperienca më ka treguar, eksperienca parlamentare, që ajo si femër ndoshta ka ndryshuar duke u përshtatur mentalitetit burëror të atij kuvendi. Është e papranueshme, është e pafalshme që nga goja e një femre të dalë aq shumë mlef dhe vrerë për kolegët, ndërkohë që ai pozicion për mua si qytetare, jo si politikane, duhet të jetë pozicion neutral për të dy krahët. Kemi eksperienca edhe më parshme të burrave që ka qenë drejtues të kuvendit dhe kanë mbajtur një lloj neutraliteti ose barazie midis dy forcave politike. Sepse në fund të fundit ti je drejtuese e parlamentit shqiptar dhe kur themi parlamenti shqiptar, nën kuptojmë që çdo njeri aty është i zgjedhur nga populli, nga qytetari. Domethënë në një rast konkret të një femre në drejtim do ju thatë që jo, ka shembulli i burrave ka qenë më i mirë. Po, për drejtimin e parlamentit, për këtu ju garantoj, sepse ne i njohim figurat që kanë drejtuar parlamentin shqiptar. Në një vend i bie që kanë drejtuar më burrën. Atë aty varet se sa presion ushtron politika mbi funksionin e drejtuesës parlamentit. Do më thënë, më thëmë një rast tjetër drejtuese femër që ju e keni për pozitiva. Drejtuesja e bashkisë që kemi ne për shumë të Burelit, femër është. Fitoi një femër drejtuese bashkisë në Burel dhe shumë e suksesshme dhe sa herë bashkëbisedon me të, ajo tregon vlera qytetarie dhe tregon që punon për qytetarin, nuk e shefësh i majtë apo i djathtë. Ky koncept i ndarjes së njerëzve në të majtë dhe të djathtë, personalisht mendoj që i ka agravuar shumë dhe i ka rënduar shumë marrëdhëniet qytetare midis njëri tjetrit. Unë e ndjej edhe sot.
un jam përpjekur që çdo qytetar dursak ta respektoj si vlerë e qytetit. Dhe në momentin që tani ai qytetari detyrohet më shoh si të majt ose si të djath, kjo për mua është e papranueshme sepse në fund fundit ty të voton gjithë qyteti. Po një femër në drejtim do ta ketë atë butësinë femërore? Një femër në drejtim mendoj që ka më shumë forca për t'u angazhuar për të realizuar detyrën dhe për të realizuar detyrën sa më mirë. Jo për butësinë femërore, por unë them për korrektesën në punë. Unë gjithmonë i ruhem korrektesës në punë, se butësia femërore nuk tregohet në institucion. Një pyetje të fundit për ju. Nëse në një situatë në parlamentin shqiptar do duhet vota juaj për të bërë shumicën për të aprovuar diçka që është në të mirë qytetit Durrësit, të qarkut të Durrësit, do të themi. Por vota juaj do ishte në kundërshtim me atë të partisë ku ju bëni pjesë, si do votoni? Atëre, është një pyetje që zakonisht bëhet shpesh në për bashkëbisedime. Mendimi im është ky. Unë jam përfaqësuese e një force politike. Dhe duke njohur veten time, unë them që do bëja si që kam bërë, përpjekjen maksimale, brenda grupit, për të bindur ato njerëz që jemi pjesë e një grupi, e një force politike, që ajo që duhet bëjmë, duhet ta bëjmë, duhet votojmë, sepse është për të mirën e qytetarit. Por, në momentin që drejtuesi i forcës politike, drejtuesi i grupit parlamentar, merë një vendim në grup, unë në momentin që dal kundër frymës së grupit, dal kundër atyre njerëzve që më kanë votuar. Sepse në fund fundit, ju mendoni që po të kundërshtim me fjalën që thash pak më parë, por ju garantoj që ndershmëria është vetëm virtyt që duhet ta karakterizojë njeriu. Dhe për të qenë i ndershëm, ti mund bësh përpjekjen përpara një vendimi që është shumë i rëndësishëm për qytetarin. Dhe ka patur raste dhe brenda grupit që kemi patur kundërshti të tilla, që kanë prekur në momente të caktuara investime për një qytet, për një rajon, dhe është bërë përpjekje maksimale nga deputetët e qarkut. Dhe në fund fundit, në fund kemi arritur në një konkluzion që ka qenë i dobishëm për të gjithë. Prandaj themi që kur bëhet votimi në parlament, të gjithë qytetarët janë sigurt që është diskutuar shumë herë më përpara. Dhe momenti i votimit është momenti i fundit kur dihet rezultati. Unë personalisht nuk mund të dal dot kur një vendimi që merr grupi im parlamentar. Don të jemi më shumë politike se do nuk të. Jo, kjo s'është politike, unë ja shpjegova. Baton në rregullin e grupit. Dakor. Ky është mendimi juaj dhe unë. E di pse e them këtë? Sepse çdo skuadër e ka një drejtues. Dhe përgjegjësinë për skuadrën e mban drejtuesi. Dhe nëse ai drejtues gabon, skuadra duhet luftoj për para se drejtuesi të gabojë. Janë rregulla loje, kështu mendoj unë. Dhe eksperienca ka treguar. Mendimin duhet do që ta dëgjojnë e kam thënë. Jo, është mendimi i përsëritur që e kam thënë dhe në bashkëbisedimet e tjera. Gjithë, unë ju falenderoj në spa ju për të gjitha çfarë that, për mendimet që ju dhatë në lidhje me problemet që trajtuam sonte së bashku këtu. Në emër të gjithë teleshikuesve të Andranetit ju falenderoj dhe tashin fund fare duhet të them për shtypjen time. Shtypja ime është që më shumë se doktoresh, më shumë se femër, ju jeni dursak. Faleminderit. Sepse kishte tjetër ndryçim në sytë tuaj kur flitet për dursin. Unë të falenderoj dhe ju uroj të gjithëve së bashku natën e mirë dhe në emër tuaj natën e mirë dhe Klodiana Spajut. Natën e mirë dhe shpresoj në suksesin tuaj. Faleminderit, shumë faleminderit.